Po, zoti Bityqi, a mund të na ofroni pak më shumë informacione dhe detajet e tjera në lidhje me rastin e raportuar sot në polici për rajonin e Prizrenit, ku dyshohet që prindi, 59 vjeçar, të këtë shtirë me armë zjarri, karshi vajzës së tij 31 vjeçe. Po, e sa shtu që kemi deklaruar më parë, sot në orën 7 mëngjesit, pas orës 7, është raportuar për një incident ku një krye familjar, babai, pas një konflikti që ka pas me vajzën dhe djalin e tij, ka nxjerrë armën dhe ka shtënë drejtin të vajzës 3 herë. I dyshuari është neutralizuar nga djali i tij që ja ka marrë armën, dhe i dyshuari është larguar nga shtëpia në drejtim të panjohës pas familjarëve, por i njëti ka raportuar në policinë përmes telefonit dhe ka treguar se ka shtënë me armën zjarrin dhe drejtim të vajzës së tij. Nuk e dina ka vrarë, apo ai ka besuar se ka goditur me plumba, por fatmirësisht nuk ka ndodhur asnjë lënduar apo një vrarë. Të gjithë familjarët janë mirë. Policia bashkë me emergjencën është nisë në drejtim të vendit të ngjarjes. Ndërkohë dy viktimat, motër e vëlla kanë rrinë në stacionin policor Prizren Veri dhe kanë dorëzuar gjithashtu edhe armën të cilën e kanë pas me vete. Policia ka vazhduar prap në vendin e ngjarjes për të bërë shikimin në vendin e ngjarjes, mbledhjen prova dhe dëshmive nga vendi i ngjarjes, dhe në pasi kanë përfunduar në shikimin e vendit të ngjarjes dhe bërë intervistimi të dyshuar dhe viktima, dhe në konsultim me prokurorin, i dyshuari është ndalë për 20 ditë. Mund na tregoni vazhdojnë nga sektori rajonali i Etimit. Zemë pëty që a më nga të regoni qëfar ka ndodhur me vajzën në këtë rast viktimën e këti sulmit armatosur. Ajo është ofruar të njëjtës ndo një opcion strehimi ose njëjta ka kërkuar që të ketë ndo një mas mbrojtëse nga ana policisë? Par momentin nuk ka kërku që të ketë në mas mbrojtje shtesë nga policia, përshka këse i dyshuari tani për tani është në paravërgim, edhe nuk ka dojë rrezik të drejt për drejt që të të filmohet viktima pra. Zoti Bityqi, a dihen motivet që ka ndodhur, pse ka pas një zëngë ndërmjet familjarëve, që ka deklaruar në fakti vetë dorëzuari prindin këtë rast në polici? Po nga deklarimit të viktimave dhe dëshmitarëve nuk ka pas në motiv të veçantë të më deklarojnë se ka qenë problematikë dhe herë pasere ka pas konflikte. Edhe më parë, kësot ka qenë një konflikt i qasit. Çfarë natyre, më falë zoti Bityqi, se po i shoqeni edhe në lëvizje, të çfarë natyre kanë qenë këto konflikte brenda kësaj familje, mund ta dim? Nuk kemi detalet sakta se që ka konflikti të ma për motivin, dhe me ta në këto informacionet që kanë pas konflikte verbale të pasheshme dhe kështë që sot ka eskaluar së konflikti. Kretë një pytje të fundë, zotë i Bityqi, nëse policia do t'i ofroj mbrojtje në këtë rast viktime, sepse kemi pasur në disa raste, pra është fajsuar pikërisht policia që nuk ka qenë aq vigjilente në raport me këtu raste dhunës në familje që ka kanë pësuar edhe më keq. Cila është mënyra se si po e trajton policia këtë rast? Policia si në këtë rast dhe në të gjitha rastet tjera ka qenë shumë vigjilente dhe shumë kujteshme edhe në veprimet e saj, por apo do të ketë mbrojtje të mas mbrojtje apo jo vendoset nga gjykati procedurës paraprake e cili do ta merrë rastin në shqyrtim. Në çështë vendoset ndaj mas mbrojtje, policia do të jetë në ekzekutim të kësaj mase dhe në çdo kohë do të jemi të gatshëm. Mirë, zoti Bityqi, shumë të faleminderit për këtë inkuadrim të drejt për drejt këtu në Infomagazin dhe detajet që solle për ne dhe për shikuesit. Faleminderit edhe juve, kalojeni mirë. Mirë, të vazhdojmë të mbesim edhe më tutje tek sektori i drejtësisë vullnet. Sot para trupi gjykuës janë paraqitur edhe 3 të dyshuar, cilët në fakt po dyshohen për sulmin karshi.